Përshëndetje të përzemër të apërjun, që përna publikoni histori tona që të mësojnë nga eksperienca tona, duke parandaluar kështot të keqen nga vetja e tyre. Edhe që të mësojnë të gjithë një herë mirë se shka bëhet në këtë vend, me këta njerëz makabër. Unë që po ju shuaj, duhet të prezentohem me emrin Jona, pra e që syje sa i mund të di se kushe ka treguar gjithë këtë rast personi në fjallë. Jam studentin e vetë parë në Universitet të Tiranës, dhe jam një nga qytetet e afërta të Elbasanit. Jam një vajzë e bukur për rrëdhe e ndershme, ndaj po marr guximin të tregoj këtë histori këto. Prindrit i kam pa punë, kam edhe një motër më të vogël. Nga gjendja ekonomike jam shumë keq. Në Tiranë më doli shkolla për mjekësi, nga që mësoja shumë edhe në qytetin ku banaja. Shuesha që në gjimnazi një vajzë e urtë që mësante dhe kam qenë pjesë e senatit të shkollës. Bëja shumë aktivitete, me pak fjallë kam pasur rini aktive. Këtë vit, ku shkolla po mbaronte, kryetari i grupit rinor më ftoi për të bërë pjesë e kësaj force. Ftesa të ka ardhur që nga shumë lart. Më tha, kemi vërejtur kontributin tënd në komunitet dhe jemi të sigurt që do të bësh shumë për ne. Ke shumë shokë e shoqe dhe ide. Pse të mos bashkohesh me ne, në rast fitoreje do të fuesim prindrit në punë dhe do të rregullohesh mirë. Nuk mund të afshija dëshiren që po të apuron të antarësuar dhe për të bërë pjesë e këti forume. Por i thash se duhet të konsultuesha me prendret. Për çdo gjë pyesja ata, nuk veproj me kokën time, i thash ati. Pas i pim kafe, fula me këtë, me prendret dhe me meqte me të ngusht. U tregova lajmin dhe i pyeta se si t'ja bëja. Prendret të afërmet e shoqëria më shtynë shtë pranëja. Ndaj të tjera, babi me tha, po shqyqysh të kam vënre e të kam ftuar, duhet të shkësh me pa tjetër. Shqyrë zotit na erdi kjo mundësi, mëse në mvlerësa se pastaj do të marrë i natë deputeti e do na e gjykoj gjatë në këtyre mandateve. Kështë të ditën tjetër që u takova me kryetarin e grupit rinor, pranova. A i më caktoi në një post që të koordinoj aktivitetet dhe shpërndarjet e postierave. Ishte një pun që me nëzë e bëja dhe i kisha i natë, se nuk dohet të ndyesha me politikë, por nuk isha qëfar të bëja ose të vepraja ndryshe. Nuk isha zgjedhje tjetër, mi verbën të syt ideja se prindrit e me do punsoheshen. Gja gjithë kohës, që isha në këtë forcë, vija re shumë pa drejtësi, shkelje, intriga, e të rinë që e përdhësnin karakterin e tyre e zieshin me njëri tjetërin, kush e kush të bente më shumë në sy. Ishte gjithë shka që me nëzje shtyja është dhe dedhë. Gjatë kësaj kohë punoja shumë afër me kryetarin e bashkisë të tanëshme, që mërtëm me gjdo aktivitet më jepte punë të përgatisja postimet të ti në faqen e ti dhe kuda, se bia në sy nga që jam shumë e paraqeshme dhe e lezeqme. Dëri atëherë, së më shkon të mendja të ka jo që do më ndatë në më vonë. Gjithë shka më duke i nërmallë dhe thaja me vete. Ecë më së është një fushat dhe ka simpati për mua nga që po japë kontribut për të. Ju diçka tjetër, po të kishte posër diçka, atëherë do ju betuam se me njëherë do e lija dhe do i lajmëroja prindrit. Dua të thekse edhe njëherë në VM nga një familje thjesht, ndershme, kemi qenë në një jetë të varfër se nuk kemi bërë këto punë dhe këto gjëra të pista. E kështu nisi dhe përfundoi fushata. Mua kamera më kapte në çdo foto që publikuaj te paqja e kryetarit, nga që isha shumë e bukur. Erdi dita pas gjedhjes, fitoi krye bashkiaku për të cilin kisha kontribuar. Bëm një fest e kërcyem të gjithësi të shmendur. Krye bashkiaku u afrua disa herë drejt meje dhe përplasi gotën duke ngritur dulli për suksesin e tij të ardhshëm. Tani tha me vete, o zot vërdor e mëse kur mëse shijoft atë karri ku është ullon. Atë ku gëzova shumë, thash me vete të gjitha hallet tona morën fon. Mendoja për momin e babin që do mi foste në punë e sësa le do të bëja dhe shkollën e lartë. Falëndëroja zotin ditë e natë e thash që më në fund për hej ku këmbë nga fukarallak e o zëtë. Imaginane kur të shkon të mami e mësion në dirë në ati plerës e ti kërkon të punë. Po t'ja bëndë si mua, mos o zëtë, është e tepërt, kure me ndaja me vejta. Nomin në qytet më doli shpejt si përkrasë e asaj forse politike. Ma dje dhe forësat kundështare pasi më këshim por në aktivitetet e tyre se kësha rëllë këtë. Kaluan muaj dhe pak para pak muaj e të torë që të më fillon të shkolla e re e lartë, mësova se kishte ardhur struktura e re e bashkësisë dhe të gjithë po përflesnin se do të krijoheshin vendet e lira. Për punë. Prindrit i kam të dytë me shkollë të lartë dhe në një moment po presnin të shkoje të trokisja në derë për punë për ta.
Kemi pritur për këtë ditë, thoshte babai i mishkrit. Kemi ndenjur gjithë jetën pa punë dhe me zanat, po kërkojmë të drejtën tonë e të hëmë një herë edhe ne. Duke qenë se isha bërësi sekretare e krye bashkiakut gjatë fushatës, mendova se kjo do të ishte e lehtë dhe do të zgjidhej shpejt, ndaj pranova të shkoja vetëm pranë bashkisë. Kështu filloi edhe më në kthehem. Këtu përmbys bota ime, kur fillova të urreja veten që jam shqiptare. Jo për shkak të Shqipërisë, por të atyre që na kanë drejtuar gjithmonë në këtë vend. Kur shkova për herë të parë, kishte shumë rrodh. Njerëz të rrotull që presnin në korridorët e bashkisë e zgjeshin se kush e kishte hallin më të madh e kush do të hynte i pari. Kështu vendosa të shkoja në fundjavë se do të kishte më pak njerëz, me sa më sugjeroi edhe sekretari i bashkisë. Shkova ditë të premte. Prap kishte disa njerëz, por thash ecë më po pres. Tek e fundit ai gjithmonë në zën do të jetë. Kështu bëra dhe kur erdhi e rradha, trokita, ai sa më po mua, më tha: "Wow, Jona, hajde, hajde." Më futi brenda dhe e mbylli derën me qelz. 2-3 pleqe që ishin aty habitën e than, e si futën këto gocat e reja. U ndjeva në siklet, sa e bërtitje e i përzuri të gjithë dhe mura vetën shpejt. Pas e mbylli derën i thash: "Përshëndetje zoti kryetar, urime për detyrën e re, të shkon shumë kjo karrige." Bashkë luftuan për këtë ditë që shpresoj të më rregullonin një vend pune për babain, se për atë kam ardhur. Jemi shumë keq, asnjë nuk punon në familjen time dhe jemi në pikë të hallit. Ju betohem që isha veshur shumë serioze dhe në atë moment nuk e provokova. Fola me gjuhë serioze e formale, po gjatë kohës që flesja, ai sikur po më hante me sy. Një moment u çua në këmbë e më nguri, më vuri dorën mbi flokë. Duke si deri jetër, unë shtonga dhe ja hoqa dorën kur ai më tha: "Dëgjo zemra vogël, kjo që po të them të mbetet mes nesh, nuk do ta diskutosh në asnjë vend tjetër." Në këtë kohë ai më mori celularin nga frika se mos po e përgjaja dhe e hodhi tutje. Je privilegjuar, duke qenë se nuk ja kam bërë kujt këtë oferë. Ti je familje e varfër dhe pa fuqi. Prindërit e tu nuk ngrenë dot kokën e ka ardhur koha të bësh diçka për ta. Por sa u përket atyre, ti nuk futesh dot kurrë në punë, sa ata nuk kanë dhënë kontribut mjaftueshëm dhe ty të harrohet kontributi. Duhet të japësh diçka më shumë. Hajde një natë me mua, të bëjmë bashkë dhe i ki sigurt të dy prindrit në punë, e sa jam unë në këtë karrige, asnjë nuk t'i luan. Duhet të më japësh diçka më shumë se shoqjet e tua. Se si ty ka shumë që kanë dhënë kontribut, për fati yt ka qenë që ti më pëlqen një pjekur. Tha dhe ma hopi dorën e më çoi në vend ku s'duhet. Në këtë moment unë thira: "Mjaft, je në vete çfarë po bën kështu? Nuk e bëj kur atgjë." Ta di se rri gjithë jetën pa punë. Mbyllë gojën, më tha mos vërtet se na dëgjoj. E po folja për këtë, do ta mohoj e do të fos në bord, bashkë me deputetin, për prishje imazhi. Kam lek dhe e di ti zemra e vogël se çfarë bën leku sot? Qerrohu nga zyra, duke bërtitur më tha. Unë dola me nxitim e me nxipoj përmbaja veten. Shkova në shtëpi dhe vetëm kam qarë në dhomën time, më duk vetja shumë poshtë. Dita ditës ai derri me dërgon të njështë të ma bëllë një gojen e të, për të mos thënë soferta e ti që ndron të akoma. Më kujtojtë si tani qdo fjallet ti e pes që më vendet ambësja. Ja se shfarë po bëka për një vend pune këtu në Shqipëri. Nuk kam as forcë e as guxim për ta denoncuar dhe familjes nuk i kam treguar as gjë. I kam pa qef dhe nuk duat ju krijoj probleme. Ai më njoku vazhdon të më ngacmaj. Tani kam ordhur në Tiran, kam nisur shkollën e nuk jam kthyer në shtetin tem. Sikur kam gjetur paqe. Baboj ndjeti pa shprej se i thasht që dojnë të zarf me para për punaj. E shri një ore popull qëfar kemi votuar, si do t'i zgjidhin hallet tona këta i moral. Që nga i moment, kam shumë frikë për jetën. Ndje me pasigurt dhe mi pres kështila nga jo. Si dhe psikolog të fushës. Ndje me keq me ndëresht, po shopër ndo një pun tjetër në Tiran, në ndo një furbuke si shqica, diçka që të ndimoj vetën dhe familjen. Por në mendje, vazhdoj të kemi imazhin aty plehrës e eksituar. Hajtë shtyje 4 vjet me atë. Emri nuk mund t'ja tregoj se më kanë kërcënuar të familja, se për vete nuk ma ndjen më shumë. Gjithsesi, dua të mbetem anonime që të mos bëhem unë heroina se nuk i kam kushtet për të qenë e tillë. Dhe në fund, falënderit stafit tuaj për botimin e letrës time që keni hequr një barë të madhe. Nëse mendoni se kam bërë mirë që nuk e kam planuar atë ofertë, bëjeni videon like.